Ja ku jemi përsëri bashkë, do të bëhemi pak më spiritual tani. Unë që me hyrjen e dy të ftuarve të mi të radhës në studio kam filluar të marrë frym pak më thellë, ashtu sikur se bëjnë të gjitha ata në fakt që praktikojnë jogën. Flasim shpesh për jogën, secili nga ne mund ta bëjë në mënyrë individuale, në shtëpinë e tij, por mund edhe të jemi pjesë e kurseve të ndryshme, por se çfarë është joga, në fakt, ne do ta rishpjegojmë sot me dy miq, njëri prej cilëve ka një eksperiencë shumë të gjatë, mbi 25 vjeçare, vjen nga larg, është vizitor i Shqipërisë i her pas hershëm, ai quhet Dada Ravi, është murg joge. Welcome, mirë se erdhe. Kemi gjithashtu mikun ton Igli Molla, kemi biseduar herë të tjera për jogën edhe të jetuarit shëndetshëm me Iglin. Mirë se erdhe Igli. Faleminderit për ftesën. Praktikues prej sa vitesh? Prej 4 vitesh jogën. Atëherë, murgu është këtu për të disatën herë në Shqipëri për të kryer ato seksionet e posaçme, një prej cilëve ne do ta përmendim edhe më vonë, është i hapur edhe mund të marrin pjesë kush të dëshiroj, por le ta nisim nga shpjegimi i asaj që megjithse mendojmë se e njohim ose e praktikojmë, duam gjithmonë të kuptojmë çfarë është joga. Dhe këtë pyetje do doja që t'ja bënim Dadës. Dada, what is yoga? The word yoga literally means union. Fjala yoga literalisht do të thotë unifikim ose bashkim. And mostly people think it means union between the body, the mind and the spirit. But actually it means something different. Dhe zakonisht njerëzit mendojnë se bëhet fjalë për bashkimin e trupit, mendjes dhe shpirtit, por realisht do të thotë diçka tjetër. So yoga actually means union between the individual consciousness of a human being and what we call supreme consciousness. Dhe në fakt yoga do të thotë unifikim midis vetëdijes individuale të individit dhe atë që është vetëdia supreme. So in that clear definition of yoga we clarify really 3 specific points. Dhe në këtë përcaktim të mirë përcaktuar të jogës, neve vëmë në dukje 3 cilësi. That is, human beings possess this pure consciousness, what we often call the soul or the spirit. Qenjet njerëzore posedojnë këtë vetëdijen e pastër kozmike, që ne shpesh e quajmë shpirti. And of course, we also possess a physical body, emotions and mind. Dhe ne gjithashtu kemi trupin fizik, emocionet edhe mendjen. The second thing that definition of yoga clarifies is that there is indeed something we call supreme consciousness or a supreme intelligence or a supreme being. Cilësia e dytë e jogës, nga fjala, përcakton që ekziston një vetëdije supreme ose një inteligjencë universale. And the third point that definition of yoga clarifies is we have this, each one of us, each human being has a direct and personal connection with that supreme consciousness. Dhe cilësia e tretë që përcakton është që neve kemi një lidhje personale dhe shumë intime me këtë vetëdijen supreme. Secili nga ne, ha? Po, të gjitha. And that ultimately yoga means the union between that deepest part of ourselves, that individual consciousness and that supreme consciousness. Dhe në fund, yoga flet për këtë unifikimin e vetëdijes tonë individuale, pjesës tonë më të thellë me atë vetëdije supreme. And ultimately this is one singular journey that all living beings are on in this creation. And it is the movement from an undeveloped state to a more developed state to an ultimate advanced state of development, whereby the possibility of experiencing that universal consciousness becomes a reality. Dhe kjo është një rrugëtim individual, unik, që ndodh në këtë ciklin e madh makrokozmik, ta quajmë, në të cilën zhvillohet jeta në forma gjithnjë më të avancuara dhe në fund të shkrihet ose të bëhet një me këtë ndërgjegjen supreme. And human beings are such a species where we have that full possibility. Dhe qenjet njerëzore janë ato specie të cilat e kanë këtë
mundësi të plot. The question then arises, oh, how are we going to do that? What is the means by which we can attain that higher level of our development? Dhe pyetja lind si do të arrim këtë? Cili është mjeti që na ndihmon për të arritur këtë nivel të lartë të zhvillimit? Cili është mjeti? Mjeti, what is the tool, the mean? You know, for me, the best way to understand what the tools are for this all-round physical, emotional, mental, and spiritual development of a human being, it lies in the system known as Ashtanga Yoga, which literally means the 8 branches of yoga. Për mua, mjeti për të arritur këtë zhvillim të plot që ka të bëjë me pjesën fizike, pjesën emocionale, pjesën mendore dhe shpirtërore, fshihet në këtë sistemin e Ashtanga Yoga ose yoga me 8 deg. Bukur. Ne dim që yoga është ndër praktikat më të lashta. Megjithatë, është një praktik shpirtërore, po edhe fizike, që gjen gjithnjë më tepër vend në të gjitha llojet e shoqërive, edhe në këtë shoqërinë tonë perëndimore, me një ritëm goxha të shfrenuar të jetës, edhe deri diku kush e praktikon ashtu siç duhet, vëre edhe benefitet e saj. Përse ose si na ndihmon yoga në jetën moderne, në kohën moderne, për të ndjerë më mirë? Si lidhet yoga? Yoga, padyshim që është një stil jete, duke qenë se prek çdo lloj sfere të ekzistencës njerëzore, dhe jeta, sidomos jeta moderne, është një jetë që është bërë shumë e shpejtë, ka shumë impulse, ka shumë informacion dhe ka një dyndje ngacmimesh dhe impulsesh për vëmendje dhe shoqëria në të cilën jetojmë të shpërqendron pak, të shpërqendron edhe nuk është shumë e balancuar sipas këndvështrimit jogik të asaj që kush është qëllimi i ekzistencës njerëzore. Sipas jogive, jeta njerëzore ka një qëllim, që është natyra themelore e qenies njerëzore, ose është një term shumë i bukur që përdoret në yoga që është dharma praktikisht. Dharma është kjo karakteristika themelore e qenies njerëzore për të egzaltuar dhe për të arritur potencialin e vet. Dhe yoga të ndihmon që duke u përshtatur me realitetin dhe me kërkesat e zakonshme të jetës, të gjithë kemi një familje, të gjithë kemi një punë, dikush ka fëmijë, dhe ka një sër kërkesash të cilat ne duhet të kujdesemi në përditshmëri të plotësojmë, dhe gjatë kësaj kohe njeriu të ndjek këtë rrugëtimin e tij që është një rrugëtim i brendshëm drejt realizimit të asaj që Dada foli, që është praktikisht vetë thelbi i realitetit sipas jogës. Kështu që unë të doja në këtë pikë të pyesnim Dadën, përse ne duhet të praktikojmë jogën? Why do we need to practice yoga? We live in such a fast world today. We live in a stressful world. Ne jetojmë në një botë shumë të stresuar, shumë të shpejtë. Today, in our modern world, so many people are really just balancing their family obligations and duties and their working life. And it puts a lot of stress on our physical body, on our nervous system, and on our mind. Kjo jetë, shumica njerëzve mundojnë që të përshtatin familjen me pjesën e punës, edhe për shkak sepse jeta është shumë intensive, vendos shumë stres në trupin tonë, mendjen tonë dhe në sistemin tonë nervor. So these yoga practices are an effective manner in which to align this physical, emotional, mental bodies with this higher part of ourselves, with this consciousness. Praktikat jogike janë mjete shumë efektive të cilat na ndihmojnë që të balancojnë dhe të rilidhemi pjesën tonë fizike, emocionale, mendore me këtë potencialin tonë të madh të qenies njerëzore. And when we can do this in a simple way on a daily basis, we attain this dynamic balance within ourselves. And then the possibility arrives for us to really develop our all-round capabilities. Dhe kur e bëjmë këto praktika të thjeshta në përditshmëri për të balancuar dhe për të rilidhur me këtë inteligjencë, këtë forcë
të lartë, bëhet shumë e thjesht pjesa e ndihmon dinamizmin. Bukur. And the experience of well-being, of inner peace. Eksperienca e mirëqenies, paqes së brendshme. Ka nga ata që mund të mendojnë që yoga në një farë mënyrë është një fe. Duam të qartësojmë këtë aspekt. There are people who think that yoga is a religion. We want to clarify this one. I would say yoga is a set of dynamic practices. So Do të thoje yoga është një set praktikash dinamike. and that it's really about practice. It's about doing it. We can, Dhe ka të bëjë më shumë me pjesën e praktikës, me të bërin. we may have all the understanding in the world of how this whole thing works, but it's really about doing it and doing it regularly on a daily basis. Mund të kemi këtë kuptimin e të gjithë se si kjo gjë funksionon, por në fund ka të bëjë me të bërin në mënyrë të përditshme. You know, even if it's 5 minutes a day, this can really have a wonderful effect on that alignment process and on opening up our deeper potentialities. Edhe në qoftë se bëjmë edhe 5 minuta në ditë, ka një efekt jashtëzakonshëm në këtë hapjen dhe zhvillimin e këtyre potencialeve të brendshme. Cool. Mirë, në fakt ishte një vazhdim i pyetjes sepse shpesh njerëzit e përdorin jogën edhe si ushtrim fizik, edhe e zhvillojnë 2 ose 3 herë në javë. Në fakt, siç thotë edhe mjeshtri, është një praktikë që do të ishte mirë të zhvillohet çdo ditë, edhe qoftë edhe për 5 minuta. Është diçka që ne mund ta mësojmë dhe ta zhvillojmë individualisht. Duhet patjetër të shkojmë në një kurs për ta mësuar jogën edhe për ta zhvilluar pastaj. Ka një kohë të caktuar që duhet që ndrojmë për të bërë yoga. Janë disa pyetje, rresht, po mund më japësh edhe ti përgjigjen, Igli. Padyshim që yoga është si një praktikë e përditshmërisë, është një diçka krejt normale që nuk të interferon, po themi, të ndërhyn as pak me pjesën e të gjithë jetës tënde të vazhdueshme. Thjesht është një pjesë integrale e të gjithë elementeve të tjera të jetës. Për mendimin tim, padyshim që ke nevojë për një mësues, i cili është thellësisht i stabilizuar një praktikë yoga. Yoga që zhvillohet normalisht që ne mësuar me 2-3 në javë, është vetëm një fragment shumë i vogël i çfarë yoga qëndron. Sepse duke qenë se qenia njerëzore është një qenie komplekse që ka një ekzistencë fizike me një mekanizëm, me një trup kompleks siç është pjesa fizike, me një sistem nervor, me një sistem gjendrash, dhe ka një mbi këtë ka një strukturë psikike e cila është e vendosur në mendje, dhe nëpërmjet mendjes ne kemi një lloj komandimi të kësaj lloj strukture psikike, dhe sipër kësaj është dhe një strukturë, një qenie, po themi, observues ose dëshmuese e cila dëshmon gjithë të lloj procesi që ndryshon. Pra, në këtë aspekt, yoga duhet të merret me të gjitha këto gjëra. Duhet të prek çdo lloj sfere të kësaj qenies komplekse njerëzore për ta egzaltuar dhe për ta zhvilluar në të gjitha këtë lloj thellësie. Dhe 2 herë apo 3 herë në javë nuk është e mjaftueshme. Yoga është një praktikë konstante, minimumi 2 herë në ditë. Rekomandohet 2 herë në ditë që njeriu të stabilizojë një praktikë, sepse praktikisht është një kushtëzim i vazhdueshëm i vetvetes për të ndryshuar trupin edhe mendjen edhe për t'u lartësuar në një nivel më të lartë, po themi, psikoshpirtëror. Do doja të dija nga Dada, çfarë është Ananda Marga yoga, sepse ne dim që yoga është familje e madhe, po pastaj ka disiplina, nëse mund t'i quajmë kështu, ose praktika të ndryshme të jogës. Çfarë është Ananda Marga? What is Ananda Marga yoga that you practice? Yeah, so Ananda Marga is the organization that I am a yoga monk of. Ananda Marga është organizata në cilën unë jam një murg yoga. And it is a global organization dedicated to freely teaching these ancient practices of yoga. Është një organizatë ndërkombëtare e cila merret për të mësuar falas të gjitha këto praktikat antike të jogës. So here in the Balkans we have 3 or 4 sannyasis or monastics like myself. And Këtu në Ballkan kemi 3 ose 4
sanjasit quhen pjesë quhen murgjit, cilët janë dedikuar shpërndarjes të kësaj dije. So Ananda Marga was set up in 1955 in India. Ananda Marga u themelua në 1955 në Indi, with this purpose of making freely available these set of beautiful practices. me qëllimin e vetëm për ta bërë të aksesueshme falas për të gjithë këtë lloj praktika antike të jogës. And it's a great pleasure to be able to come here in Albania to do this. Dhe është një kënaqësi shumë e madhe të vi këtu në Shqipëri dhe ta bëj këtë gjë. Dhe unë në fakt do doja ta pyesja sepse më tha pak më parë që ka ardhur herë të ndryshme në Shqipëri dhe dua ta pyes nga ana shpirtërore nëse shen ndonjë ndryshim, a ka gjithnjë më tepër njerëz të interesuar për të unifikuar atë anën individuale me koshencën universale, ka më tepër kërkesë? Since you have been a few times in Albania, have you seen any difference regarding the consciousness or the aspirants of different spiritual seekers? I have seen a change, and actually it's a change I've seen across Europe where I'm touring very regularly through many... Kam parë një ndryshim dhe sidomos kam parë një ndryshim në Europë, në përgjithësi ku kam bërë tur shpesh kohët e fundit. Practically the whole world experienced this tremendous impact and shock of this coronavirus pandemic. E gjithë bota praktikisht përjetoi një shok shumë të madh në këtë pandeminë e koronavirusit. And many families experienced tragedy in that time. Dhe shumë familje përjetuan tragjedi në atë periudhë. But I've also really noticed that there's some shift in interest. It's like we had to go deeper in ourselves to really make our way through it. Po gjithashtu kam parë një zhvendosje të vetëdijes, pasi ne u detyruam për të zhytur edhe më thelluar brenda vetes, për të kuptuar çfarë ndodh. And I would even go further to say it seems that there's been something of a shift of consciousness of human beings, and that's a really positive thing. Dhe mund të shkoj edhe më tej për të thënë që realisht ka ndodhur një zhvendosje vetëdijes kolektive të njerëzimit në përgjithësi dhe kjo është një gjë shumë pozitive. And I really noticed that here in Albania also. Dhe vura re po ashtu edhe në Shqipëri këtë gjë. Shumë bukur. Ka një element që ne e lidhim drejt për drejt me të praktikuarit yoga dhe është meditimi. Dhe shpeshherë njerëzit dekurajohen sepse mendojnë që nuk janë të përshtatshëm për të medituar, nuk din ta bëjnë, informacioni që qarkullon shpeshherë është edhe më dekurajues. Çfarë është meditimi dhe si mund ne të meditojmë pa pasur nevojë pra të ndjekim një kurs caktuar apo thjesht duke qenë në shtëpitë tona? Në sistemin e jogës që data foli, praktikisht foli për këto që quhen 8 degët e jogës. Meditimi është nga praktikat e avancuara, të themi, të kësaj jogës 8 gjymtyrshme dhe normalisht vjen në një periudhë pak pasi persona është stabilizuar disi një praktik jogës, sepse meditimi është një praktik që ka të bëjë më shumë me pjesën mendore dhe është një praktik që i përket rrafshit psikik, mendor dhe është psikoshpirtëror, sepse mendja kanalizohet drejt një ideje, drejt një ideali, që është vetëdia e pafundme. Dhe për të medituar në mënyrë të efektshme, për të stabilizuar në mënyrë të efektshme, duhet që si fillim të bësh të praktikat, po themi pjesën e fizike, që është ushtrimet e jogës, sepse ato kanë një efekt të mrekullueshëm për të stabilizuar sistemin e gjendrave dhe sistemin e vor për të qetësuar. Një jogi i madh ka thënë mendja është një majmun i pirë praktikisht, është një majmun i çmendur, i dehur, i pickuar nga një akrep. Kështu e përshkruan praktikisht yoga mendjen. Mendja njerëzore ka një natyrë që vazhdimisht kërcen, dhe është shumë e paqëndrueshme. Dhe në momentin që ne ulemi për të medituar dhe mundohemi të marrim një qëndrim statik, aty e kuptojmë akoma dhe më shumë se sa e paqëndrueshme është mendja, të gjitha impresionet e ditëve të kaluara, të jetës në përgjithësi, fillojnë të aktivizohen dhe ne mendojmë puna, duhet të shkoj këtu, duhet të shkoj aty dhe mendja shumë e paqëndrueshme dhe në fillim mund të duket për disa njerëz sikur meditimi është i pamundur, është shumë i vështirë. Por pikërisht ne kushtëzohemi dhe kushtëzojmë mendjen që të zbutet, si të thuash, në mënyrë simbolike,
që mendja të fillojë të rrijë e qëndrueshme dhe janë disa çelësa shumë të vogla, të cilat bëjnë një diferencë shumë të madhe në totalitetin për të stabilizuar një praktikë meditative. Dhe të gjitha praktikat e jogës pikërisht ndihmojnë në këtë lloj qëndrueshmërie. Mundet Dada të na jap 2-3 indikacione se si ne mund të meditojmë? Can you give us 2 or 3 tricks how to meditate through indications? Often people say meditation is about emptying the mind. Shpeshherë njerëzit thonë që meditimi ka të bëjë me të boshatisurit të mendjes. But actually, I would say it's actually impossible to empty the mind. Por unë do të thoja që realisht është e pamundur për të boshatisur mendjen. Rather, what we can do is give the mind what it is to think about. Më mirë do ishte që të jepni mendjes diçka për të menduar, çfarë të mendoje. So there's a beautiful method of meditating that uses a mantra. Prandaj është një mënyrë shumë e bukur e meditimit e cila përdor një mantra. A mantra is simply a word or several words that have a certain sound vibration that help it lift the mind. Mantra është një fjalë ose një set fjalësh e cila ka një tingull dhe një dridhje e cila e ndihmon që të lartësoj mendjen, ndihmon mendjen të lartësohet. So if I may, we have a simple mantra. Sure. Nëse mundem, ne kemi një mantra shumë të thjeshtë. The meaning of the mantra is infinite loving consciousness. Kuptimi i mantrës është ndërgjegjja e pafundme e dashurisë. Is the essence of everything. Është esenca e gjithçkaje. And the mantra is from Sanskrit language. Dhe mantra është nga gjuha sanskrite. It is Baba Nam Kevalam. Mantra është Baba Nam Kevalam. These 3 words, infinite loving consciousness is the fjale. essence of everything. Vetëdia, ndërgjegjja e pafundme e dashurisë është esenca e gjithçkaje. So, we say in yoga, as you think, so you become. Ne themi në yoga, siç mendon, ashtu edhe bëhesh. So we can use this mantra in a simple sitting position, just like this, sitting in a chair, or you can sit on the floor as you wish. Ne mund ta përdorim këtë mantra në një pozicion shumë thjesht të ulur, në dysheme, në karrige ose në For this practice, the hands can be together. Për këtë praktikë duart të mbahen së bashku. As best we can, we keep a straight back, a straight neck. Sa më shumë që të mundemi, të mbajmë një shpinë të drejtë dhe një qafë të drejtë. Breathe through the nose. Marrim frymë nëpërmjet undës. Close the eyes. Mbyllim syt. And simply repeat this beautiful mantra. Dhe thjesht përsërisim këtë mantra të bukur. Remembering its meaning that this infinite loving consciousness is within everything. Duke kujtuar, duke mbajtur kuptimin në mendje që ndërgjegjja e pafundme e dashurisë është esenca e gjithçkaje. So, repeating in the mind silently. Duke përsëritur në mendje në mënyrë të heshtur. Baba Nam Kevalam. Baba Nam Kevalam. Bukur, unë duhet edhe të kontrolloj se ç'po ndodh, se u krijua shumë heshtje. Për sa duhet ta vazhdojmë këtë? How long do we have to do it? If you can do 20 minutes, it's fantastic. Nëse mund të bësh 20 minuta është fantastik. Vetëm duke përsëritur këtë mantra. Vetëm duke përsëritur këtë mantra. Only repeating this mantra. And remembering its meaning. Dhe duke kujtuar kuptimin. Që shumë e rëndësishme. And if you can't manage 20 minutes, which is sort of quite long, then you do less. You can do 10 minutes, you can even do 5 minutes. Dhe nëse nuk mund ta bësh 20 minuta, mund ta bësh 10 minuta, mund ta bësh 5 minuta. And it generally brings a lot of happiness in us when we do this. Dhe zakonisht sjell shumë lumturi dhe qetësi kur e bëjmë këtë gjë. Atëherë, përpara se t'ju pyes, kur i prisni miqt që janë të interesuar për këto praktika, desha të bëjtë një pyetje të fundit për Dadën, po gjithashtu edhe për ty, se përgjithsisht kemi idenë që personat që praktikojnë yoga e kanë rregulluar disi veten edhe janë të pangacmueshëm ose janë të qetë, nuk irritohen, nuk acarohen kollaj, bëni ndonjëherë me nerva?
Të përgjigjem unë apo të përgjigjet? Po të dy, se janë eksperiencë. Because there is this idea that people who do yoga are very calm, very serene. Do you ever get angry? Life is a journey and it's a process and we're each at our own point in that process. Jeta është një rrugëtim edhe është një proces dhe ne secili nga ne është në faza të ndryshme të këtij procesi. And it's really important to accept where we're at in life. Dhe është shumë e rëndësishme të pranojmë jetën. Momentin që jemi në jetë. And just start a type of approach or practices like yoga that will start helping us to be aware of how we're behaving, what emotions we experience. Dhe është e rëndësishme që të fillojmë dhe të praktikojmë për sa i përket fazave të ndryshme të emocioneve të cilat. And if we do this, we will definitely overcome those personal challenges that every one of us has. Dhe nëse bëjmë këtë, do t'i kalojmë këto sfida që secili nga ne është duke përballur. Bukur dhe të ruajmë veten nga të qenit ndoshta. Unë do të shtoja një diçka, të paktën nga eksperienca ime personale, për shkak sepse unë kam një punë e cila është shumë intensive. Dhe shpeshherë përballem nga që kam marrëdhënie me njerëz dhe përballesh me të gjitha format e njerëzve. Mund të them që në fillim jeta njerëzore edhe reagimi ndaj eventeve është disi e pakontrolluar dhe nëse do bën një grafik do thoja që ky grafik është i çrregullt me ulje dhe ngritje të caktuara. Realisht kjo është jetesa njerëzore, ndonjëri i kënaqur, ndonjëri i mërzitur, shpeshherë i lumtur, shpesh i në depresion dhe kjo është një gjë e vazhdueshme. Nëpërmjet praktikës së jogës ne fillojmë gradualisht që të ulim lakimin e këtij grafiku dhe synojmë dhe arrim drejt një gjendje më të balancuar. Patjetër që ka momente që do jemi shumë të do inatosemi, patjetër që do ketë momente të cilat do përjetojmë edhe emocione të ashtu quajtura negative, por efekti i këtyre emocioneve do jetë shumë i shkurtër, pasi njeriu nëpërmjet kultivimit të kësaj vetdijes e ka shumë të thjeshtë për të shkëputur nga individualisht nga ky efekt dhe gradualisht shkon drejt një lloj balance mendore. Dhe kjo padyshim që shpjet drejt një gjendje shumë më të paqët dhe më të pranueshëm të gjithçka që ndodh. Bukur. Atëherë, të gjithë ata që do donin t'ju bashkoheshin, ku do t'jeni dhe kur është takimi? Ne për javët e fundit, 2-3 javët e fundit jemi mbledhur përgjithsisht kemi për disa evente gjatë javës në studio të ndryshme. Të dielave zakonisht jemi në orën 5 të pasdites tek qendra Aksion Plus mbrapa ambasadës amerikane. Kështu që kushdo që ka dëshirë mund të bashkohet, klasat janë falas. Ose mund të më shkruajnë në Facebooku im personal. Igli Molla, po, në Facebook dhe aty mund të bijem në kontakt. Atëherë unë falenderoj që ishim bashkë. Thank you Dada for being here. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Edhe kështu në paqe, ne do të përshëndetemi bashkë edhe për sot. Unë ju lë takimin e përditshëm në orën 11 në programin Si familje dhe ju uroj një ditë bukur.